nduar kur të kem qenë disident i regjimit, unë kam shkruar të letërsi dhe do shkruaj po atë letërsi në çfarë do lë regjimi politik që të jetoja. Pra, është ajo që tha dhe Bushari, që vepra tim vetvete përbënte një akt, por Ismail Kadareja si intelektual, qoftë gjatë regjimit komunist, qoftë gjatë 32 viteve tranzicionit, po e quajmë kështu, Ismail Kadareja nuk ka pas një rol të spikatur të një intelektuali, që s'mund t'ja kërkosh, sigurisht, ka qenë detyrë e tij, ka qenë zgjedhje personale. Pra ata saj që i jep përveç termit shkrimtar dhe talent, për ty dhe për bandi, më shkruaj, thotë Havzenela sigurisht që nuk kishte formatet e talente Ismail Kadares, por është mirë filta si disident. Kush? Havzenela. Që se mund flasim për një disident. Duhet të ndajmë... Nuk ishte talent pa diskutim. Dolem në tem tjetër, duhet të ndajmë... Kundërshtar të regjimit ka pa disidenti, është njëri me platform, i njohur publikisht, i cili vë personalitetin e ti në funksion të një ideje kundër një diktature. Në këtë kuptim e kishta, ne s'kemi pas disidents, edhe për arsye të ashpërsisë regjimit. Çështja e Kadares është këtu, do më thënë, që ne kemi pas shumë raste shkrimtarve të mëdhenjë, të artistëve të mëdhenjë, që kanë pas një rol intelektual, një angazhim shumë të madhë, që nga, po më flasin, fillimi i shekullit kaluar në Francë, apo në Rusi, nëse doni, dhe kudo në vende tjera, ka pas intelektual që dhe janë sakrifikuar për idenë tyre. Ka pas shkrimtar të famshëm, ka pas shkrimtar që kanë refuzuar madje çmimin Nobel, por Kadareja nuk e kishte këtë dimension. Shkrimtar i madh, por jo intelektuali madh në kuptimin e angazhimit ti politik për çështjet ndjeshme që prekin shoqërinë shqiptare, qoftë në një periudhë të rrezikshme, por qoftë në një periudhë lirie, Kadareja mendoi që ka zgjedhur një lloj kompromisi me jetën e tij të mpasme. Tikia. Shkoj, ne përpiqemi ta shikojmë Kadarejën dhe duam që bashkëtojnë ke ky njeriu, shkrimtar i madh, bashkëshorti i mirë, krye familjar i mirë, qytetari mirë i lagjes dhe intelektuali i mirë në shërbim të kombit. Nëse do ishte, do të ishte absolutisht gjë shumë e bukur dhe e mirë, por nuk ka ndodhur. Kadareja në periudhën e komunizmit ka patur një dashuri, histori dashuri urrejtje me komunizmin, diku shkruante një poezi, diku shkruante një gjë që i ndalohej botimi. Nuk e dim nëse kjo ka qenë një strategji për t'i dhënë diçka dhe për të siguruar mbijetesën, apo thjesht ka qenë pjesë e krimtarisë e tij diku në ngjitje, diku në rënje. Megjithatë, do doja ta shikonim si shkrimtar. Ne përpiqemi t'i veshim tani edhe përgjegjësi që ai nuk i mbajti, duke patur parasysh kalibrin që i përkiste si personazh publik, që nëse në Shqipërinë, që përflasim për postkomunizmin tashmë, nuk shkonte diçka, ishte detyrë e një qytetari të madh të mbante një qendrim, nuk e ka mbajtur, s'kemi pse t'i kërkojmë llogari pse nuk e ka mbajtur, ta vlerësojmë për atë që është, për talentin. Por në raport me disidencën, besoj që ka qenë një përpjekje e sforcuar, siç e tha edhe në fushatë me Shkullakun. Kadareja nuk ka qenë një disident. Nuk e dim nëse kjo ndikoi apo jo në marrjen e çmimit Nobel, e megjithatë mendoj që vepra Kadaresa është mjaftueshëm kaq e madhe sa edhe pa Nobelin shkëlqen kudo ku është përkthyer. Tashmë me ikjen e tij nga kjo botë, besoj që edhe shpirtrat e kritikëve dhe të njerëzve që ende debatojnë për qëndrimin e tij politik dhe shoqëror do qetësohen dhe besoj që Kadareja do vazhdojë të rritet ende si shkrimtar, siç ka ndodhur me gjithë njerëzit e kalibrit të tij në nivel botëror. Për ta saksu këtë pjesë, do më thënë, të qënit modern dhe disident për qëri për shkak talentit. Në një kohë, daullesh, flamuish, borish, entuziazmi, që kishe realizmi socialist, shkruje për trishtimin, për shiun, për ndarën e dashuris, për pikat e shiut, mbi qelq, etjere, etjere, e bënin vetë vete, atipik për kohën dhe kjo ishte më afër humanizmit. Mund të quhej guximshëm në atë kohë. Jo, ishte më afër humanizmit, më afër njeriu sesa dehumanizimi i njeriu të ri. Pra njeriu që shkon në aksion, lë gruan për partinë, dënon familjen për idealin e shokut të mber, këtu kishte më tepër të Kadareja këto element, prandaj edhe shumica veprës së tij është gjithmonë me tema historike dhe mitet shqiptare që ka gjithmonë Baltën, shiun, dikë që ngrihet nga varri, kërkimin e eshtrave. Pra futja në një botë më të zymt,
ishte në vetë vete antitezë e euforisë njëri u të ri. Lorenz. Është shumë e vështirë për gjithë këndë, po ndoshta më e vështirë për ne që jemi bashkohës së ti, se ata të tjerë që do vinë më pas, që të flasësh për Kadren aq më tepër në ditën kur ai vendos të ikë. Duke u ndarë nga ajo mbulesë. Po bashkohës së ti si e ke? Zakonshme, e zakonshme, ne jemi rritur me të, sikundër ta mande, sikundër ndër ta shkullaku, sikundër ti e ke bërë apo mentori dhe shumë kusht tjetër. Ishte pjesë, ishte pjesë menuson. Ke tu në kona ti. Ishte pjesë menuson dhe Kadarej ishte edhe pasaport, edhe një adresë Shqipërisë dhe shqiptarëve. Ishte dje sot ca më tej. Dhe kur them që është e vështirë për të folur nga momenti që Kadareja i ka mbyllur hesabet me ato gjërat e zakonshme të kësaj bote, për të kuptuar një të vërtetë të thjeshtë, të cilën mund ta thuash dhe ta ripërsërisësh vazhdimisht e vazhdimisht. Jeta e individit dhe jeta e një individi dhe jeta e një shkrimtari, qoftë edhe kur janë në një trup të vetëm, nuk janë paralele, janë dy gjëra krejt të ndryshme. Dhe në këtë pikë konsensusi i përgjithshëm, ku nuk ka besoj kundërshtim, është që Kadareja është padyshim shkrimtari më i madh i gjuhës shqipe, njeriu i cili na dha mundësinë të lexojmë në gjuhën antare një letërsi të zgjedhur. Sa më tej akoma në një vend i cili flet, ne të gjithë flasim shumë për krenarinë, po kemi pak gjëra për të qenë krenar. Kadareja ishte një sultan perëndimor që Shqipëria e lindjes i dha dhe perëndimit. Ka shumë gjëra që nesër do të shihen me një sy tjetër. Duke nisur që me faktin që nga papuqia e jon për të vepruar, nga varfëria e jon qoftë edhe për të pasur disident, sikundër u tha, nga pamundësia e jon për të ndeshur me të ligën, vazhdimisht kemi dashur që dikush t'i bënte në emër tonë të gjitha këto. Dhe meqense në bindjen e një pjese të shqiptarëve Kadareja nuk i bëri, atëherë i tregojmë gishtin në akuzës. Jo, detyra e tij ishte thjesht ishte shkrimtar dhe këtë e bëri dhe këtu fillon e mbaron e gjithë historia. Të jesh shkrimtar nuk është detyrë, është talent. Jo, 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 është sa më tej akoma, është misjon. Me detyrë. Është sa më shumë akoma. Është talent. Jo, jo, dëgjoj. Po ti shofësh dy eset e viteve 90-91, në Peshën e Kryqit dhe nga një dhjetor në tjetrin, ti lexosh sot, ti shikon një përpjekje nga vetë Kadareja që unë kam qenë kundërshtar i regjimit. Kritika ka ardhur nga imponimi i sforcuar prej Ismailit që unë kam qenë ai që sisha. Pra, në qovë se Ismaili do kishte thënë që në vitin 90, unë jam një shkrimtar, meruni me shkrimtarin dhe më lini të qetë për çdo gjë tjetër, raportis do kishte qëndë. Edhe këto dy qëndrime që ju citoni, qoftë këtu edhe tek ftesë në studio, do më thënë kur nuk bëj fjalë për letërsi të Mirëfillit, të gjitha këto nuk kanë pikën e rëndësisë për balë faktit që aji e shkrimtar dhe përpara një të vërtetë përpara një të vërtetë që është publik, nuk ka qenë për shkrimtarin. Debati diskutim në sa është apo cilësore vepra. Prit. Po pra, po. Unë e konsideroj krejt të tepërt, aq më tepër sot këtë debat për të gjetur drejtjet e subkonsciencës së Kadarejës. Thash edhe një herë, nuk ka pikën e rëndësisë, sikur mëkatet e gjithë botës të kishte mbi shpinë, sikur kryqet e gjithë mëkateve tona sërish i zvarriste ai nëpërbalt. Rëndësi ka ajo çfarë ka lënë e shkruar, sepse këtu dalim në një diçka tjetër. Jo. Nuk ka pikë në rëndësisë. Mendimi, në rregull. Shikoj, në këtë botë të trazuar dhe në këtë skaj të Ballkanit ku duket